Milioneri po fillon me Vala. Nëse pyesni veten, pse Vala? Sepse është e para. Kemi fituar besimin tuaj. Sepse jemi shumë. Jemi kudo dhe komunikojmë pa kufi. Kushtojmë pak. Jemi pranë jush. Lider të telekomunikacionit në rajon. Internet i shpejt dhe me kualitet të lartë. Roaming me mbi 200 operator botëror. Vjet vjet Vala është e Kosovës. Mirë se vini në quizin më të famshëm në botë, kur do të bëhet? Të nderuar, falënderit, të nderuar, shumë të dashur telespektator, po e filloj këtë emision me falënderim. Dhe, tash e tutje, letrat, më interesante do të lexoj këtu në skrin. Për ballë karikës së nxehtë këtu para kamerave dhe dëshiroj t'ju përshëndes personalisht. Andaj, tani e tutje, vazhdojmë. Vazhdojmë së bashku në emisionin tuaj në karikën e nxehtë me ndihmat 50-50, pyet publikun, telefono mikun me të gjithë kandidatët nga gjithë Shqipëria, Kosova. Në emisionin e parë të këtij edicioni dëshiroj me shumë gënaqësi kam gjësi të veçantë që t'ju jap një lajmë të mirë. Studio ka psuar një ndryshim, jemi në një studio të re, studio më të male, ka vend për më shumë. Ka vend për më shumë, sepse tash e tutje mund të vinë të gjithë shqiptarët nga Maqedonia. Mirë se vini! Solemnisht ju them të gjithë shqiptarëve nga Maqedonia, aplikoni dhe mirë se vini në quizin milioner. Tash e tutje do të jemi këtu së bashku më shumë. Pastaj, çfarë do të them? Kështu e ka milioneri. Së pari milioneri trason rrugët dhe vije pastaj autostrada, hekurudha dhe gjëra tjera. Së bashku do të kënaqemi më shumë, do të jemi më shumë. Të shohim sonte kur do t'ja bëj seft e këtij emisioni. Sonte me ne Nasser Beka Prishtinë, Vledar Gila e Tiran, Shkurte Krasniqi Prizren, Eniana Gjanari Tiran, Faik Miftari Prizren, Agron Gora Tiran, Hysen Ajvazi Prishtin, Emiriana Filip Tiran. O, sa bukur, Tiran, Prishtin, Lor, Tiran, Prizren, sa bukur, ku të të vazhdojmë, Shkup, Tetov, Kumanov. Vazhdojmë nga emisioni tjetër. Të shohim një pyetje me rënditje. Rënditni këto realizime regjisoriale duke filluar nga më i shkurtri. Telenovela, spoti publicitar, filmi artistik, metrazhi i shkurtër. Rënditja e sakt e realizimit të spotit publicitar, metrazhi i shkurtër, filmi artistik dhe telenovela. Të shohim kur do ta krijoj telenovelën e parë.
Rënditni këto sfida sportive sipas numrit të sportistëve të aktivizuar, duke filluar nga ajo me më shumë. Boksi, beach volley, waterpolo dhe basketbolli. Rënditja dhe sfida e parë sportive është kjo. Waterpolo, basketbolli, beach volley dhe boksi. Atëherë, kush agëron gola Tiranë? Bravo! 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 U shpreta në... Në shpreta, në shpreta. Bravo, agëron gola. Bravo, më në fund, agëron gola.